Festa tradicionale Mikpritja Dursake, që organizohet çdo vit nga Shoqata Dursi me rastin e 21 marsit, ka mbledhur edhe kësaj radhe 10 rrjetra qytetarë në ceremoninë festive të organizuar. Fillimisht në mënyrë simbolike, në lulishtën e vogël në krah të godinës së bashkisë, është mbjellë edhe trëndafili, si shenjë e stinës së pranverës apo ka hyrë, por edhe si shenjë e mikpritjes që e karakterizon gjithë qytetin e Dursit. Më pas, ceremonia festive Mikpritja Dursake është vendosur në sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu, ku dhe u ndan disa çmime nderi për personalitete me kontributën në qytetin e Durrësit. Kryebashkiaku Van Gjyshdako ndau çmimet e dhëna për Raimond Nushin pas vdekjes dhe për Lulzim Kastratin dhe Mimoza Lakun. Me zotin Raimond Nushi, të cilit Bashkia e Durrësit dhe Shoqata e Durrësit i japin titullin nderi i qytetit të Durrësit. Bashkia e Durrësit dhe Shoqata e Durrësit i akordon zotit Lulzim Kastrati titullin nderi i qytetit Durrësit. Në motivacionin për kontributin e rëndësishëm që jep në zhvillimin ekonomik të qytetit të Durrësit, në mbështetjen e aktiviteteve, në promovimin e historisë dhe kulturës qytetare dursake, për vlerat e spikatura intelektuale, qytetare dhe umane. Zonjës Mimoza Laku japim titullin nderi i qytetit Durrësit me motivacionin për kontributin e rëndësishëm që jep në zhvillimin ekonomik të qytetit Durrësit, në mbështetje të aktiviteteve në promovimin e historisë dhe të kulturës dursake. Jam përpjekur që në gjithë këto vite respekti tuaj ti përgjigjem me gjithë dashurinë e shpirtit, ti përgjigjem me gjithë përkushtimin tim dhe me të gjithë mundësinë që unë kam brenda zemrës për bërë më të mirën për ju. Në fund, festa Mikpritja Dursake u shoqërua edhe me një koncert, ku të ftuar ishin këngëtarë humoristë të njohur të skenës shqiptare.